Ne jemi rikthyer në studio në fakt për diskutuar për një temë për hir të vërtetës ka disa vite që diskutohet në lidhje me shembjen e teatrit, ashtu sikurse është një temë delikate që në fundjavë pati një zhvillim të ri. Do të jemi edhe në këtë moment të programit ton me regjisorin Edmond Budina. Faleminderit shumë që keni ardhur në program, që keni gjetur mundësinë edhe kohën të vini këtu në studio për diskutuar sigurisht në lidhje me së pari atë se çfarë ndodhi. U mbajt një protestë apo jo për mbrojtjen e teatrit. Në kushte ndoshta pak të pafavorshme duke marrë parasysh që jemi në një situatë virusi. Duhet të sqaroj një gjë së pari. Protesta që u organizua në sheshin Skënderbej nuk ishte organizuar nga ne. Aty ishte organizuar nga një grup njerëzish të shoqërisë civile që protestonin dhe kishin të drejtën e tyre për të protestuar në sheshin Skënderbej. Pra nuk organizoi nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit? Jo, nuk organizoi. Nga individ të ndryshëm që mendonin që duhet të organizuar një protestë në Poadër, domethënë më tepër se protestë, ata ishin një përkujtimore për ditën e 9 majit, luftës kundër nazifashizmit. Edhe kishin të drejtën e tyre, në qoftë se për shembull në 5 maj veteranët dolën edhe me të drejtë, me shumë të drejtë, domethënë e përkujtuan atë ditë, edhe këta kishin të drejtën e tyre të përkujtonin rënien e nazifashizmit. A duhet marrë leje për të bërë një... Besoj që duhet të marrë leje, për këto po me sa di unë, vetëm njoftohet policia dhe nuk është se policia duhet të t'japi një konfirmim. Gjithsesi, në kohë pandemie, ata e shfrytëzojnë këtë rast edhe mua më duket e egzageruar dhuna e policisë, të them të drejtën, është e papranueshme, nuk mund ta justifikoj dot një dhunë që të marrë, siç i shohim në pamje, të marrin një femër, ta trajtosh ashtu 5 burra, si me qenë më duket Pamje fakt që qarkulluan edhe në egzageruar dhe e turpshme të thënë drejtën. Zoti Budina, ju dhanë disa tituj në fakt, mirëmëngjes nga ana ime, sepse në studio dhe pse live. Arion kërkoi ndjes, po jemi sigurisht edhe me Arionin në një tjetër studio në mënyrë që po. Urdhro. Së ndinë në siklet, jemi shumë okay. Ju dhanë tituj të ndryshëm në fakt të protestës. Kush e përdori protestën duke thënë që po dilni në protestë për të mbrojtur teatrin? Kush tha që dolën në protestë për koronavirusin? Kush tha që dolën në protestë për nazifashizmin? Do të thënë, u shkrua për një protestë e cila mund të merrte petka të ndryshme. Sigurisht. Domethënë, unë nuk di të them këtu, domethënë, kush e ka përhapur këtë fjalë, por mbase konfuzioni u bë edhe për faktin që në ndonjëri prej tyre që ka një faqe, e hodhi në faqen e vet dhe tha që jemi edhe ne ish pjesëtar të Aleancës ose pjesëtar të Aleancës, është një gjë që është për të diskutuar e gjitha kjo. Por nuk është kjo e rëndësishme. E rëndësishme është ajo çka u pa atje. E kupton? Kjo nuk është e organizuar nga ata që protestojnë në shesh të teatrit, ata që rinë çdo natë në sheshin e teatrit. Nuk është organizuar nga ata. Është organizuar nga një grupim tjetër që kanë plot të drejtë ta organizojnë. Kjo është. Pastaj për sa i përket këtyre lajmeve, ato me siguri përfitojnë secili në mënyrën e vet. Njëri do ta minimizojë, tjetri do ta fryjë për të përfituar në një mënyrë ose në një tjetër. Kështu që është normale në një vend demokratik. Teatri në këtë moment aktualisht që ne po flasim, është në pronësinë? Pronësia është e shtetit, është e Ministrisë Kulturës. Dhe po mendohet që të kalohet kjo pronësi drejt Bashkisë Tiranës? Aty thuhet pronësi i kalohet Trualli, domethënë Trualli i Bashkisë. Ndërsa teatri me të gjithë objektet e tij është një objekt tjetër që i takon qeverisë, që i takon shtetit. Domethënë edhe këtu ka një kontradikt të madhe, të themi atë gjë është. Domethënë këta bëjnë ca ligje që të çuditin, bëjnë një ligj siç ishte ai ligji i posaçëm për teatrin kombëtar, për shembull e teatrit kombëtar, tash i bëjnë një VKM për t'ia kaluar këtë teatrin Truallin e teatrit kombëtar për t'ia kaluar Bashkisë Tiranës. Në një kohë që nuk e kanë çfuqizuar ligjin që ishte më parë. E kupton? A mendoni që një hap i tillë do të ishte një hap drejt shëmbjes së teatrit, pra kalimi i Truallit tek Bashkia? Sigurisht ata për këtë e kanë bërë, padyshim që për këtë e kanë bërë. Domethënë me sa duket kryeministri duke bërë 20 vjet themi kështu luftë ose synimi i tij prej 20 vitesh është që të shëm Truallin, të shëm teatrin kombëtar dhe të marrë Truallin, dhe atje të ndërtojnë. Në variantin e parë fare ka qenë të ndërtoheshin kulla dhe teatri i ishte poshtë. Në variantin e dytë ishte të ndërtohej me tash, domethënë në këto vitet
para 2 vjetësh e gjysmë, ishte që të ndërtohet teatri, të prishet, domethënë teatri kombëtar, të ndërtohet teatri, të ndërtohen dhe cakulla. Pastaj na dolën në variantin e fundit, mbasi ne e denoncuam në SPAK, që këtu ka një aferë korruptive dhe pasi presidenti i Republikës e çoi në gjykatën kushtetuese, që është antikushtetuese gjitha kjo, pasi Europa reagoi. Ju reagoi me 15 pyetje për aferën. Europa Nostra, po. Jo vetëm Europa, edhe komuniteti evropian. Ju bëri 15 pyetje mbas denoncimit që bëm neve. Kështu që ata utroqen dhe thanë nuk është më ideja e kullave. Jo, nuk është më ideja e kullave, do ta bëjmë vetëm teatrin, por jo me lekët e privatit, do ta bëjmë me lekët e shtetit. Domethënë, këtu absurdi është. Pra aktualisht jemi në fazën që kërkohet shembja e teatrit dhe rindërtimi i një teatri të ri. Dhe ndërtimi i një teatri të ri, pikërisht. Ky është justifikimi që ata thonë. Zoti Budina, juve ju streson ose ju prek më shumë fakti që do dëmtohet teatri, apo se në të njëjtën pikë ku dëmtohet teatri dhe shëmbet teatri ngrihet një pronë private, ngrihen kulla, ngrihen... Mua më shqetëson fakti, mua personalisht, edhe flas padyshim në emrin tim, po besoj që edhe miqtë e mi që jemi atje, teatri kombëtar nuk duhet të preket, duhet të ristrukturohet. Duhet të ristrukturohet. Ai që është... Dhe ai që është të ristrukturohet. Dhe për këtë, shteti shqiptar nuk ka nevojë të futi asnjë qindark të marrë nga xhepi i taksapaguesve shqiptar, sepse Europa Nostra e ka marrë në mbrojtje, në kuptimin që është siti i parë i mbrojtur nga 7 sitet më të rëndësishme të Europës në rrezik shëmbjeje. Domethënë, neve se kryetari bashkista ja u hoqëm alibin ja tyre se ja nuk e deshin privatin, ja u hoqëm privatin. Jo, nuk ka alibi që e mban në këmbë, sepse dhe ne ju hoqëm alibin që ne i gjejmë lekët. Pse ti duhet ta argjosh lekët e shqiptarëve, sepse, po e përsëris, ka një kosto shëmbja e ti teatri, ka një kosto edhe ndërtimi i teatrit të ri. Kur neve e gjejmë mundësinë që të mos e shëmbim, edhe ta rindërtojmë pa lekët e shtetit, ç'të keq e ka këtu? Duke shtuar një argument tjetër. Neve nuk është se jemi kundër një teatri të ri. Në mënyrën më absolute nuk jemi kundër një teatri të ri. Ne mendojmë që ka shumë nevojë Tirana të ketë disa teatro. Pse ti, me që i paske këto lekë, që deri dje theshin si kemi, sot thonë i kemi, pas nesër do thonë i kemi dhe si kemi, pastaj do të bëjmë i kemi, si kemi, do të lozim si me kungulleshka, se kjo kështu ka funksionuar deri më tani. Atëre, pse me këto lekë ti që do të ndërtosh të teatr të ri, që pretendon se i ke, nuk e ndërton një teatr të ri në një vend tjetër? Pse të kemi një teatr më pak, duke e shëmbur këtë, bile jo një teatr më pak, po do kemi 3 teatro më pak. Janë 3 sepse salla. 3 salla atje. Pse neve, domethënë, të kemi 3 salla më pak, kur mund të kemi 3 salla më shumë? Dikush mund të thotë, po jo, po teatri kombëtar duhet jetë në qendër. Shumë bukur, në qendër. Mbas teatrit kombëtar është parkimi i bashkisë, që është pronësia e bashkisë. Aty pas ka edhe fusha një copë, se kështu kanë bërë këta. Shumë bukur mund të ndërtohet atje teatri kombëtar. Dhe të kemi një kompleks teatror për të gjithë Shqipërinë, për të gjithë Tiranën, domethënë kompleks teatror, teatri eksperimental, teatri ky që është aktuali kombëtar, teatri i ri. A jeni ulur në bisedime me përfaqësues të institucionit? Nuk mund të bisedohet me njerëz që s'duan të bisedojnë. E kupton? Ata nuk kanë pranuar. Pra ju keni bërë një lloj kërkese që të bëni takime dhe të diskutoni? S'ka kërkesë. Kryeministri i thiri artistët në momentin e parë para 2 vjet në shkurt të 2018-s kur ishte, ishin kolegët tanë të nderuar shumë, dhe ju tha, teatri do të prishet pik, unë po hiki, tash ju bëni ç'të doni. Ja mbani mend apo jo, në kryeministri i thiri. Si mund të ketë dialog në këtë mënyrë? Si mund të ketë dialog me ca njerëz që vendosin sikur janë padronët e këtij vendi, që urdhërojnë ashtu siç urdhëronin sultanët. Ky vend nuk është pronë e atij që është në pushtet. Dhe këtu, padyshim, unë nuk kam asnjë, domethënë, rezervë. Edhe ata që kanë qenë përpara politikan, kështu kanë vepruar, nuk është se po i bëj skonto dikujt. Absolutisht fare. Tashmë ka ardhur koha që mbas këtyre 30 vitesh tranzicioni, njerëzit të reagojnë dhe të kuptojnë se ti që vjen në pushtet, je shërbëtor i këtij populli. Sepse ky popull t'i jep rrogat, t'i jep mirëqenien, t'i jep të gjitha.
Dhe ti nuk je padroni tash, dua t'ja jap atë të naftës, ja jap njërit, të jap tjetrit atë. Domethënë ti nuk je padron. Po, a nuk mendoni që në një situatë të tillë vetëm dialogu mund të zgjidhte diçka, domethënë sepse u bën 2 vite që ju jeni në po themi protesta të vazhdueshme. Sapo e thash që ata nuk pranojnë dialog para një. Ata janë prepotent në këtë sjellje. Por edhe nëse do të bëhet dialogu i vetëm është ky. Mos shëmbja e teatrit kombëtar. Në momentin që ata tërhiqen... Kjo është e padiskutueshme nga ana e... sepse kjo është pasuri europiane tashmë, nuk është vetëm pasuri e shqiptarëve. Kryebashkiaku Velia në fakt ka thënë që ju po bëni pengesë edhe për ruajtjen e objekteve me vlerë në teatrin kombëtar. Cilat janë këto objekte si fillim? Sigurisht kjo është absurdi dhe do të thosha, të përdor edhe një fjalë kështu, është një mënyrë banale për të thënë ai se ka iden se ç'është teatri. Kjo është e para gjë një herë. E dyta, ato objekte që ai thot dhe ka fjalën për kostumet e teatrit kombëtar, gjas me bobinat me zërat e aktorëve që po vdesin që ai as e ka iden fare, se ato bobina i kanë marrë prej kosh ata vetë, edhe nuk janë atje. Domethënë ne nuk kemi hyrë, gjithsesi, neve i kemi ruajtur dhe i kemi lënë atje. Kur kemi hyrë ne në teatrin kombëtar, në 24 korik, ata i kishin lënë në një gjendje skandaloze, po të them vërtet skandaloze, filmimet janë, të gjitha filmimet. Në ç'vit dhe një? Urdhëra? Dhe një për çfarë viti po flasi? 24 korik të vitit që shkoi, 2019, kur ne hym në teatrin kombëtar. E zaktuam, domethënë, neve të pabindurit. Aty e kishin lënë në një gjendje skandaloze. Pas kujdesin më të vogël. Dhe është edhe një kronik ku unë gjeta shpatat ku kam luajtur vetë tek Luiza Miller, i gjeta në obor të teatrit. I gjeta në obor të teatrit. Këta që i ha Meraku... Kush është përgjegjës për këta? Për kujdesjen? Padyshim drejtoria e teatrit kombëtar. Këta që i han Meraku kaq shumë, po ju më them, kishin përgatitur kutijat për të futur kostumet, dhe kostumet nuk mund të rinë në kutijat, për t'i çuar në rrap të trishit, në për tunelet e rrapit të trishit, ku atje do të kalbeshin, do të ngorthnin, sepse aty mund t'ja i mola, aty mund t'ja i miu, aty mund t'ja i lëkshtia. Kostumet që janë këtu, janë të paprekura në teatrin kombëtar, është shtëpia e tyre, është garderoba e tyre, prej 70 vjetësh janë atje ato kostume. Edhe nuk i kanë ngrënë mola ndonjëherë. Absolutisht. Neve sa herë kemi mundësi, hapim dritaret, ajrosim, e bëjmë dhe kemi bërë të njëjtën gjë që mund të bënte një garderobiere shumë e mirë e teatrit kombëtar. Ne nuk kemi dëmtuar absolutisht asnjë gjë. Ajo është një alibi për të zbrazur teatrin dhe për pastaj për ta sulmuar, për ta shkatruar. Dashuria për teatrin kuptohet qartë në fjalët tuaja, po nëse ai që ju cituat si sultan në thonjza, do të vazhdonte me kokforcinë e tij dhe do të vendoste dhe do ta jepte urdhrin për shëmbjen e teatrit. Ju si qytetar, çfarë fuqie do të kishit në këtë rast? Unë mendoj që tashmë kjo histori ka kaluar për masat e Shqipërisë dhe ju e dini këtë. Ne do të rezistojmë deri në fund. Kjo nuk diskutohet. Po ajo që na jep më shumë zemër, të them të drejtën, është përkrahja që kemi tek njerëzit. Njerëzit janë të bindur, ju nuk mund ta imagjinoni se sa njerëz kudo që shkojmë, të gjithë ne që jemi atje, kudo që shkojmë njerëzit na pran bravo u qoftë, vazhdoni në qoftë se do të vi rastin, ne do të jemi atje. Parëmbrëm, më duket, erdhi një pensionist nga Berat, nga Librazhdi. Unë tha, në momentin që ju do të marrin vesh që po sulmohet teatri, nga Librazhdi do të vim. Kështu janë nga Korça, nga Fjeri, nga Lushi, nga gjithë Shqipëria. Mos flas pastaj për Tiranasit, sepse Tiranasit janë të gatshëm. Ju e patë edhe në 24 korik, ne në mëngjes kur përplasëm me policinë ishim një 10 veta ishim. Dhe me tu përrapur lajmin, aty jo mblodhën 3.000, 5.000 veta, nuk e di ç'nodhi. Derisa shteti u detyrua të triqet me tëra të polici të jashtëzakonshme. Unë them, le ta provojnë. Le ta provojnë, neve do të jemi atje. Dhe e kam thënë edhe në një vend tjetër, se këta i kanë qef këto shprehje, nuk keni parë gjë akoma. Le ta provojnë, dhe ata nuk kanë parë gjë akoma. Nuk kanë parë asgjë akoma. Sepse qytetarët janë tepër të revoltuar dhe ka një revolt të jashtëzakonshme. Tashmë teatri kombëtar është simboli i demokracisë në Shqipëri. Është simboli i demokracisë dhe në momentin që do bjerë teatri kombëtar, do bjerë demokracia në Shqipëri. Për këtë qytetarë do t'i përgjigjen po ashtu ashpër, siç do të sillet ai. Dhe aty nuk është fjala si tek Astiri, se në fundit ata shkretët mbronin shtëpitë e tyre, por këtu ne mbrojmë një pronë publike, domethënë nuk është se keni një interes direkt personal për të përfituar diçka nga xhepi jonë. Dhe qytetarët këtë e kanë kuptuar dhe e vërtetuan me tërmetin. Erdhi ai kryetari i bashkisë që mburet, që është zgjedhur me 10% të votave të qytetarëve të Tiranës, hapi një pikë ndihmash në bashki.
Askush nuk shkonte të bashkia, gjithë vinin ke teatri kombëtar ku ishim neve. Pse se na besoi? E pa që tek ne lufta është e sinqertë, është e drejtë dhe nuk është për të përfituar. Ne nuk shkojmë të bëjmë show me qeska atje, për të treguar se sa na dhimbsen ata njerëz. Në qoftë se na dhimbsen ata njerëz, neve nuk duhet të shkatërrojmë ata, nuk duhet t'u japim lëmosh. Ne duhet t'u japim mundësi që ata të zhvillohen, që ata të punësohen. Këto është puna e një politikani. Ta hap vende pune, të krijojë mundësit, të krijojë aktivitetin privat, qoftë edhe në fushën e teatrit, në fushën e kulturës, që t'jap mundësit të gjithë njerëzve që të jetojnë me dinjitet dhe jo ai të varet prej rrogës që ti jetë, edhe në momentin që ti je që rrogën, ai është i bindur. Peq e lepën në çdo gjë, sepse s'ka me se të jetoj, dhe unë disa i kuptoj, padyshim disa dhe nuk i kuptoj, po një pjesë edhe e kuptoj, se s'ka me se të paguaj dritën, s'ka me se të paguaj ujin, s'ka me se të rritë fëmijët. Kështu që kjo mënyrë të menduari që ti trajtojmë njerëzit si unë që të them, më keq se delet, se s'ka ku të shkoj më tepër, mua më duket e turshme. Dhe këtu të shtoj dhe një tjetër, më falë, të shtoj dhe një tjetër. Edhe fakti që e shpërngullën teatrin kombëtar, pa asnjë, me një lavgoje e kanë shpërngullur Kuriku. Më vonë pastaj kanë dërguar shkresat. Drejt Art-Turbinës. Drejt Art-Turbinës. Po ajo që është më e turpshme, do thosha unë, dhe që është në shkelje edhe të asaj kodit të punës, të qytetarit, kodi i punës, aktorëve të teatrit kombëtar nga kontratë të prehershme që e kishin, ja u kthyen në kontratë të përkohshme. Kështu që ja u rinovojnë çdo vit kontrata. Cili institucion e mori këtë vendim? Teatri kombëtar në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës. Pra janë drejtuesit e teatrit? Me siguri me udhëzimin e kryeministrisë, se ata më kokë të tyre se kanë bërë këtë gjë, kjo kuptohet. Dhe i mbajnë njerëzit me, si me thëmë, ja u japin si militar atë, si ata qenkat që i mbajnë militar, kështu, po më musollë mirë, do të rinovoj kontratën, po mos musollë mirë, s'ta rinovoj. Po që është kjo? Kodi i punës, kjo është një shkelje e kodit punës. Në qoftë se ti rinovon kontratën e përkohshme më shumë se 3 herë, kjo është e paligjshme. Ata vazhdojnë të pse bëhet e gjithë kjo? Pikërisht sepse ata nuk kanë mendimin që të investojnë në fushën e kulturës. Kjo është arsyeja, zoti Budina, pse disa artistë janë ndarë pro dhe disa janë ndarë kundra, pra sepse i mbahet nga shteti. Pa diskutim, se një njeri independent s'ka pse të mos ketë një mendim të pavarur. Të gjithë e përsëris. Se pyetja është fare e thjeshtë, e thash edhe më parë. Pse të kemi një teatr më pak kur mund të kemi një teatr më shumë? Unë si aktor, unë nuk do të jem sa do të luaj sa që janë aktorët, se ata kanë një moshë mesatare relativisht të re. Unë nuk do të luaj sa do luajnë ata, po pse ata nuk mendojnë që nëse do të kemë mundësinë të luajnë teatrin kombëtar, në sallën Goethe, në sallën Molière, në teatrin e ri kombëtar që do të bëhet. Ai teatri kombëtar mund të ketë edhe 3 salla, të luajnë në 5-6 salla në Tiranë. Që unë nuk e kuptoj, si mundet që një aktor, një regjizor, të mendoj që të kemi një sallë më pak, edhe të shkoj, do më thënë, të niset nga mendimi që të shkatrohet se ky është tallash. Po nuk është thënë që do ketë një sallë më pak, apo jo? Nuk është diskutuar që të ketë një sallë më pak. Po pra, duke u prishur këto, duke i rojtur këto. Jo, e keni parë planin që kam patur bashkia në planet e tyre për ndërtuar përsa i përket teatrit? Po kryeministri, kryetari i bashkisë, ka parë planin? S'ka plan. S'ka plan, sepse ata nëzorën atje një zhgaravint ati Ingelsit, që edhe ajo është në shkelje pa konkurs, pa gjë, pa ish mos gjë, nëzorën një ca vizatime atje, edhe thanë, ja, ky është teatri kombëtar. Aty nuk ka as një përmas, as një volum, as një gjë. Do më thënë, as kush nuk e ka parë atë projektin real të teatrit kombëtar. Edhe fakti që ata thonë njëre kemi, njërsa kemi, njërë utëroqim, njërës utëroqim, njëri kemi lekat, njërës kemi lekat. Kjo është evidente që këtu është një vënje në lojë, është një talje me të gjithë artistët dhe me qytetarët e Tiranës. Po nëse në këtë kompleks të ri do të premtoheshin 4 salla teatri, 5 salla teatri, në një vend tjetër, mbrapa teatri kombëtar është mrekulli, sepse nuk dua të përsëris ato që janë stërthën, sepse kemi të bëjmë me trashëgimin, kemi të bëjmë me kujtesën, kemi të bëjmë me qytetërinë. Pra janë vlerat historike ato që... Edhe historike, shpirtërore, tashmë ato janë vlerat shpirtërore. Nuk është njësoj. Për shembull, neve shumë mirë që shtëpia Ismail Kadares dhe shtëpia e Max Velos shpallen monumente kulture dhe bëhen muzeume. Mrekulli, jam plotësisht dakord. Me duar e me këmbë jam dakord. Po pse kjo? Aktorët e teatrit kombëtar, regjizorët e teatrit kombëtar, mbase nuk kanë pasur shtëpia, se asnjë shtëpia aktori ose regjizori nuk është bërë muze, nuk kanë pasur mundësira që t'i kenë. Shtëpia e aktorëve, sepse e kalojnë pjesën më të madhe të kohës tyre, e kalojnë në teatr. Edhe net të tëra gdhin regjizorët, aktorët kur punojnë në teatr. Pse kjo shtëpi e tyre dhe janë
me dhjetra, do më thënë, për të mos, se mund të kalojnë edhe qindë, se kushëri i numëron, aktorë që kanë punuar atje të mos kenë atë shpinë e tyre muze në fundit. Zoti Budina, do qëndronim gjatë të diskutonim në lidhje me teatrin, po doja t'ju bëja një pyetje të fundit dhe para publicitetit. Para publicitetit dhe shumë të sinqert nga ana ime dhe pretendoj që dhe besoj përgjigjet e tillë. Nëse teatri nuk do të ishte në qendër të Tiranës, do të kishte pas debat për këtë teatr? Sigurisht që mbase nuk do kishte pasur, po për mua, unë do ta kisha ngritur zërin edhe po t'ishte në periferi, t'ishte ky teatr. Do më thënë, sepse ka një vlerë të jashtëzakonshme. Ka një vlerë të jashtëzakonshme për faktin kur është ndërtuar, si është ndërtuar dhe mbi të gjitha nga kush është ndërtuar. Po nga ata do kishte pas interes? Urdhëra? Nga ata të tjerë do të kishte pas interes ky teatr nëse s'do ishte në qendër? Nga pushtetarët jo, nuk do kishte pasur interes. Për këtë jam i sigurt fare, sepse fitimi i trualli atje vlen në mënyrë të jashtëzakonshme dhe kjo është evidente. Ka zëra për shembull që thonë që parat janë marë, prandaj është gjithë kjo luftë, sepse unë nuk e kuptoj një politikan që ka një vizion, të themi kështu, prej politikanit të mençur, nuk ka pse të shkojë ndesh me një pjesë të artistëve, nuk ka pse të shkojë ndesh me një pjesë të qytetarëve. Përkundazi duhet të kërkojë dialogun, sepse ndeshja nuk të çon vesh në humbjen e votave dhe e panë në 30 qershor, kur shkuan vetëm 7 ose 10 ose jam maksimum 15%. Po, ishin zgjedhje të tilla që gjithsesi kjo është evidente. Edhe situata politike. Ishim në një debat ose në një bisedë interesante në lidhje me teatrin, i cili kohët e fundit është bërë kryefjala këtu në kryeqytet, sepse janë ndarë palët të kush është pro shëmbjes së teatrit dhe ndërtimit e një teatri të rinj dhe janë dhe shumë artistë në fakt që janë pro shëmbjes së teatrit dhe shumë të tjerë, si zoti Budina që është në studio me ne dhe ka qenë këtu gjatë minutazhit të fundit për diskutuar pikërisht për palën tjetër, për ata që nuk duan me dashuri dhe nuk kanë ndërmend që ai teatr të prishet dhe me shumë dashuri duan që teatri të vazhdojë të qëndrojë aty. Atëherë pyetja është çfarë do të ndodh tani e tutje? Pra jemi në një situatë ku ju keni 2 vite e gjysmë që jeni në, po themi, protesta të vazhdueshme, keni krijuar aleancën tuaj, çfarë pritet të ndodh më tej? Ne së pari presim të vinë specialistët e Europa Nostrës. Që pritet të vinë të vinë sa më shpejt, sa të po të apen në rrugët, ata do të vinë. Do të vinë, do të diskutojmë me ta, do të diskutohet me palët. Çështja ka shkuar shumë larg, neve kemi bërë denoncimin, domethënë së pari njerë ata në çështja ka shkuar në gjykatë kushtetuese dhe pa u shprehur gjykata kushtetuese, ata janë përsëri në shkelje të ligjit. Ne kemi bërë denoncim në SPAK, 2 denoncime në SPAK për kryetarin e bashkisë dhe zëvendës kryetarin e bashkisë. Sot do të bëjmë një denoncim tjetër në KLSH dhe kështu që ne jemi po ndjekim rrugën ligjore. Dikush mund thotë këtu nuk funksionon dhe unë mendoj që nuk funksionon në drejtësia. Por ama ne gjurmët po i lëm. Ata që do të marrin përsipër. Çfarë ju bën ju vetë keni akoma shpresë që ky teatr ndoshta nuk do të shëmbet? Kur ju thoni që drejtësia nuk funksionon, që po neve po bëjmë tonën. Ne bëjmë tonën. Ne kemi në ndjesinë tonë si qytetar, ne duhet ta çojmë deri në fund. Unë nesër nuk dua të ikim me kokë ulur për të thënë që shkova deri në Frevendi dhe e lash. Jo, ne do të luftojmë deri në fund për ta çuar deri në fund, sepse është shumë e drejtë dhe këtu është evidente që abuzimi, korrupsioni është evident. Për këtë neve duam që njerëzve të lëm një trashëgimi, të themi, trashëgimin e asaj që kur ngrihesh, proteston dhe mjeme të drejtën mbi të gjitha, edhe fiton. Dhe unë jam i bindur që ne do të fitojmë, se e thashtë edhe pak më parë, kemi një mbështetje të jashtëzakonshme në popull, dhe populli është ai që do të përgjigjet dhe do të di si të përgjigjet. Kështu që nuk është kaq e thjeshtë, sepse këtu në këtë mes është edhe Europa, domethënë Europa Nostra nuk është një OJQ, siç kujtojnë këta. Është mbështetet nga komuniteti evropian, nga Parlamenti Evropian, nga Banka Europiane e Investimeve, nga Kreative Europë. Domethënë nuk është një gjë që e marrin kështu lehtazi këta. U shpreh dhe një komisionere e kulturës në Parlamentin Evropian dhe foli gjëra gjatë për teatrin. E tha që ai unë e mbështes fort dhe komuniteti Evropian e mbështet. Domethënë, kostot e tyre do të jenë shumë të rënda dhe ne do të denoncim, do ta çojmë përsëri, do ta çojmë edhe më tej, edhe në Bruksel. Do shkojmë edhe në Bruksel, edhe do t'ja çerrim maskën të gjithë atyre që mundohen që në petkun e gjasme gjoja zhvillimit duan të prishin të vjetën. Në asnjë vend të Europës nuk ndodh një gjë e këtij lloji. E ka ardhur një fëmijë. Ishte vajza Nertila Kokës, erdhi atje, jetojnë në Suedi, edhe pyetën atë fëmijën, i thanë, ç'mendon për si të duket tu? Si të më duket, tha, po në Suedi nuk prishen teatro, tha. Domethënë, ai fëmijë ka atë ndërgjegjësim, kështu që edhe ne duhet të ndërgjegjësohemi që këto që janë vlerat
të patjetërsueshme, të pazvendësueshme të historisë së kombit shqiptar, sepse ajo është një vlerë, sidomos për kohën në cilën ajo është ndërtuar, ishte një vlerë e jashtëzakonshme dhe vlerat e qytetit dhe ata që janë arkitektë dinë shumë më mirë se unë dhe mund ta shpjegojnë shumë mirë edhe e kanë shpjeguar në shumë artikuj që janë shkruar pafund, domethënë, kujtesa në qyteti ruhet edhe në ndërtesat që ai ka. Nuk mund të prishësh ti të thuash, shiko se këtu ka qenë dikur Njësoj sigur të prishësh Butrintin, aty ka pas një teatr, të shkosh dhe ta prishësh. Pikërisht Butrintin, të prishësh Butrintin, të prishësh Antigonen, sepse kam një lidhje të veçantë, qoftë me Butrintin, qoftë me Antigonen, se xhaxhai tim ka qenë një nga arkeologët e shjuar që ka punuar qoftë në Butrin dhe ka zbuluar për herë të parë Antigonen. Domethënë ti shkatërrosh ata. Edhe të vish tani të shkatërrosh edhe teatrin kombëtar, edhe po ju them edhe një gjë. E kam thënë në një vend tjetër mbase. Në teatr, sa kohë që jemi në atje, 2 vjet e gjysmë, të gjithë turistët, grupe, edhe kur ata që i drejtojnë grupet, nuk i ndalojnë ke teatri kombëtar, ata ndalojnë për të bërë fotografi para teatrit kombëtar. Askush nuk ndalon të bëj fotografi ke plaza. As ke ajo gjëja e gjatë aty ke gjykata e lartë. As ke, që të them, në një ndërtesë tjetër e lartë. Vinë ke teatri, pse? Sepse aty ka një originalitet. Ai arkitekti që e ka ndërtuar është frymëzuar nga piktura e Dekirikos. Piktura metafizike e Dekirikos ka një mendje atje, ka një estetik atje. Nuk është kjo gjëja e thjesht fare fashiste. Edhe kujtoni se me këtë fashiste, unë jam shumë herë më tepër i majtë se sa qoftë Erion Velia, qoftë se Edi Rama, edhe le të vinë të përballen po duan, edhe për idetë e majta nëse duan. Dhe nuk shkohet përpara duke shkatëruar çdo gjë që është në kujtesën e popullit. Kështu do t'i përgjigjesh ti ndoshta zërave që janë pak më modern, edhe do të thoshin që aty meriton të ndërtohet një godinë moderne. Po prapa stalla, po ai teatr të jetë më modern, më arkitektura më përshtatur me kohë. Atëherë le të prishim edhe zyrën e shokut kryeministër, edhe bashkinë ta prishim, se i ka ndërtuar fashistët. Le të prishim korpusin qendror, le të prishim atë muzeun arkeologjik. Ti prishim të gjitha, se në fundit të shkojmë drejt modernës. Le të prishim eurin në Rom, se na duhet moderne. E dini ju që në Rom e në eur, edhe se është ai pallati i kongreseve, ku Fuksas, një arkitekt i jashtëzakonshëm, ka bërë atë ren brenda pallatit, që ka vizitor të jashtëzakonshëm, e megjithatë njerëzit të rriqen shumë herë më tepër nga atmosfera që është jashtë. Pse? Sepse është kujtesa, qoftë ajo edhe fashiste. Nuk ka të bëj ideologjia në këtë mes. Atëherë, hajde ti shkatrojmë të gjitha. Që edhe në qartë do të ngelet, duhet të ndërtojmë shtetin e ri, mbi gërmadhat e Sovjetës të ndërtojmë shtetin e ri, të shkojmë ke internacionale e komuniste, të ndërtojmë shtetin e së ardhmes të shokut Edi Rama dhe të shokut Erion Veliaj. Jo, nuk është kështu. Atëherë le të bëjmë një gradacel me portretet e tyre, se e kishin dhe këtë ide të bëni një gradacel me portretin e Skënderbeut, të bëjmë gradacele me portretet e tyre, të gjithë politikanëve shqiptar, secili të ketë kullën e vet me portretin e vet dhe të jemi të gjithë të lumtur. Po pse kjo kështu do shkojmë përpara? Ky është zhvillimi, ky është katran me bojë. E shoh pasionin me cilin ju flisni dhe në fakt vazhdimisht keni qenë edhe në programe dhe vazhdimisht keni folur në lidhje me shembjen e teatrit. Ne duam që të qëndrojmë hap pas hapi në gjithë atë se çfarë pritet të ndodhë. Ju falenderojmë shumë që ishit me ne në studio. Ju falenderoj dhe juve dhe ju uroj një ditë të këndshme dhe misët vinin në teatr. Ai teatr do t'jap dyert dhe do t'jap dyert edhe do të vinë aktor të shkëlqyer nga gjithë Europa dhe ne juftojmë të shikoni shfaqje dhe të kënaqeni. Me shpresë. Edhe në një teatr të ri, padyshim, një teatr të ri modern, pa diskutim duhet. Edhe ai bile jo një, po dhe shumë të tjerë. Ju falenderoj. Të shtohen sallat e teatrit, kjo ka rëndësi.